njëri nga nën kryetarët e parlamentit grek dhe deputet nga Partia Greke të Pavarur, Dimitris Kamenos, vlerëson se nuk do të gjendet zgjidhje për problemin rreth emrit. Mendoj se kështu siç po shkon nuk ka shumë hapësirë. Nuk do të ekziston zgjidhja. Këta njerëz nuk do të ndryshojnë punën që ne i vlerësojmë si të paqetërsueshme dhe që duhet të bëhen si garanc. Zaev flet për marrëveshje ndërkombëtare, thotë që nuk do të ndryshojmë gjuhën, nuk do të ndryshojmë asgjë, nuk do të ndryshojmë kushtetutën, vetëm tabela ndryshojnë, thotë Kamenos në një intervistë për televizionin grek Sky.